Një ditë dola për shëtitje. Afër udhës në Vareza. Pash një zonjë me shumë habitje, veshur krejt me robë të bardhë, duke i bërë veri një varri. Që ti bësh veri një varri, është punë e një të marri. Ju afrova. Një flori, një mrekulli, një bukuri. Dora e saj vinte, bën veri. Unë tepër i çuditur i them zonjës të më falë dhe si gjysmë në kushëllimi, po shpërita 2-3 fjalë. Dhe ju luta, të më thoshti kujt është ky bar i ri, bar i freskët i njom, e përse i bën veri. Zonja kuqet e stërkuqet bën të thote, nuk më thot asnjë përgjigje. Lutja ime vajti kot. Robe bardhë që kish veshur, më tregoi se mbante si. Sa do eshti buse kuqe, foli syri sa i zi. Lëm të lutem dhe vazhdoi përsëri. Dore saj nuk ishte lodhur. Bën veri. Nuk më ike nga meraku. Po kur shoh se aty afër, po ma bën me dorë një grua. Ajo ishte një plakë barfër. Më thot, eja, e di unë të rëfesit që janë ata. Atë varë e atë grua. Në me jep disa para. Edhe unë More zotri me këto parat e tua. Do shkoj e plej një nus nga prifti, mos gjatet jeta mua. Pse në vendin tonë të dashur, me fuqinë e florive, edhe jeta blihet shitet, roft magjia e priftërimve. Tash ajo që pyesni ju, është zonjë e një poeti, edhe quhet zonja Lu. Vari është i të shoqit, ish poeti madh i vendit, që peshore kënga e tia me dereme të argjentit. Bure grua mi shëthua qift i ëmbël, qift me shije, qift o qift që s'ka të dytë, si 2 kokre që shije. Një dit buri u sëmur, 2 plevite në një vend, një sëmundje shumë e rëndë. Zonja Lu u prish nga mandë dhe i thot burit të saj, nëse mbyllë sytë tu, unë vetën do të avras dhe bëj peshë atë qast. Më ke pranë, më ke pas. Ti ma bërë shpirtin tim kur e fronë të dashuris dhe unë varin tëndë do të bëj shtratim tim të mysëris. Jo të lutem, i thot buri. Shumë të lutem mos se bëj. Mirë atëre, unë do mbetem gjithë jetën një ve. Jo të lutem, në luja ime mos se bëj edhe këtë be. Si pra unë të duroj në më zënd kjo rebe. Pra të paktën do të mbyllën dhe do reshkem disa vjetë. Jo të lutem, luja ime është e shkurtër jetë e shkret. Vetëm prit, e ki durim sa të thadë vari im. Tash poeti Rafjet për mot e jetë gjë me madhe që i gjeti. Zonja Lu thëret për tet me oi. Për atë që bëne i fli 1 minutë e 2 vili. Ç'më gjeti mua, u lërin e zeza grua, u plagos, u shkatërua u plagos. U gjakos me biçakun e filtisht, fije bëri flokët, cop i bëri misht. Pas 2 ditëve, vjen një djalosh, një bukurosh, e i thot zonjës Lu. Ti shëndosh, mu shëndosh, ti o unë një qift i ëmbël, qift i bukur, qift në shije. Qift o qift që s'ka të dytë, si 2 kokre që shije. Mirë po zonja është besnike.
Ka thënë fjallën kam përbe, sa të thatë vari burit, dojë mos të rive. Me që vari është i freskët, është i njëm, është i ri që të thajt shpejt e shpejt. Zonja Lui Boveri